shkojmë edhe tek moti ditës së sotme. Zhurma ka ardhur në studio. Do të thonë vjen ajo, pastaj vjen parashikimi, vjen debatet, vjen ato që na thotë disa informacione Tanja ne që nuk e thotë gjithë. E vërtet është, dhe ne përpiqemi të përmbajemi në mënyrë që ajo ta ketë ekskluzivitetin e këtyre informacioneve, por pyetja është, cila është? Kur do mbaroj shiu, Tanja? Kjo është pyetja kryesore. Pastaj për ne. Gjithmonë pyetjet për motin janë kështu. Kur do freskohet, kur është nxehtë, kur do të ngrohet kur është ftohtë dhe kur do pushoj shiu ose kur është thatësir, sidomos kjo thatësira gati 2 vjeçare, kur do ketë një pikë shi. Po. Pastaj kur fillon shiu, kur je në verë dhe thua ama të bjerë një shi, e ke përfituar me kur ajo ndodh ndryshe drejt sepse sapo fillon shiu, pa kaluar gjysmë ore kur do pushoj ky shiu. Atë ato nuk do pushoj. Sigurisht ta kishim me Chelsea mirë do ishte, ha? Po sot do pushoj? Nuk është se do të pushoj shiu, do të mbetet prezent kryesisht në zonat jugore dhe në Shqipërinë e mesme, veriu paraqitet diçka më mirë në fakt për sa i përket rreshjeve. Diçka më mirë nga pikpamja e do të ketë mungesë së rreshjeve gjatë ditës së sotme, çfarë ka patur për të rënë që nga dita që nga mesnata e së hënës dhe deri në këto momente, ndërsa në zonat qendrore kemi ende prezencë së rreshjeve, por krejt të pakta nga rreshjet që ka patur mbrëmë në mesnatë dhe ka një pozicionim të vranësirës dhe të rreshjeve kryesisht në zonat jugore jugdindore. Nuk priten sasi të mëdha të rreshjeve dhe presim që në pjesën e dytë të ditës të ketë vetëm skaj jugor dhe jugdindor i vendit, pjesa tjetër e Shqipërisë të jetë me kthjellim e vranësira. Kjo situatë zgjat deri ditën e enjte, në mesditë kur presim një tjetër sistem në fakt, po. Pritet një sistem i fuqishëm vranësirash, është një tjetër sistem që po vjen nga Mezdeu dhe nga jugu Italisë, prek kryesisht jugun e territorit shqiptar, shumë pak qendrën dhe do thosha thuajse as pak zonat veriore. Zjat diku tek jo më shumë se sa një ditë dhe varet në çfarë orë, në çfarë kohë do të vijë dhe do të largohet. Kjo do të bëjë që të kemi edhe një tjetër ngjarje me rrebesha fatshkurtra dhe më pas presim kthjellimin. Domethënë ku po shon të shiu? Nuk po shon shiu që sot do të kishte. Pra, në pjesën e gjithë ditës ne për Tiranën, pra, kur pushon shiu dhe ku? Në zonat veriore dhe në qendër, pjesa e dytë e ditës nuk ka. Po, Tirana nuk pritet të ketë rreshje në pjesën e dytë të ditës. Pra, janë vetëm momente të shkurtra me pika shiu deri në mesditë dhe më pas nuk ka. Ndërsa jugu të nderuar shikues, aty CNN do të ketë rreshje edhe gjatë ditës së sotme, rreshje të fortë. Ne të dyve nuk ka çuar shikues, po. Po ne shkon për te kryeqytetit tani, kështu që informacioni për juve është i dedikuar dhe është dhënë para transmetimit. Pay for view, duhet pa. Ndërsa ne duhet të punojmë për gjithë shikuesit dhe janë të shumë. Dje informacionin që dhan për uraganët më zëtoj që kështë shkuar shumë të njerëz. Shumë interesant, se mos të emrat njerë ishin. Grave dhe të burrave të uraganët dhe si vendosishin. Po mund të bëjmë një që tjetër. Po, pse jo. Po nuk po e zbulojmë. Jam diçka, jam takimin tonë të tretë. Dakor, Tanja, të falenderojmë, shihemi pak më vonë. Faleminderit, Tanja.